Qeveria do të investojë më shumë në fushën e teknologjisë. Në tre vitet e ardhshme, vlera e planifikuar të i kalon 7 miljard lek, pjesa me madhe të cilave pritet të shpenzohen gjatë këti viti. Projektet synojnë të përmirsojnë infrastrukturën hardware dhe software me synimin kryesor rritjen e sigurisë së menagjimit të të dhënave në Ministrinë e Mbrojtjes, të brendshme, atë të drejtësisë, policinë e shtetit, Drejtorin e përgjithshme të tatimeve dhe në agjencin e retë të lajmëruar më herët nga Kryeministri Rama për median dhe informim. Pandemia, sulmet e shpeshtura kibernetike dhe rjedhja e të dënave personale e targave vlerësohen si disa nga rësuet e shtimit të fondeve në drejtim të teknologjisë. Pesoj që ka patur dhe ajo shumë dikim në lidhje me këtë gjithë dhe do këtë një këndvështrim pak më të madhë në lidhje me sigurinë edhe në këndveshtërimin të imë është gjithmonë pozitive. Sa të sa më mirë të, të investojë dhe sa më shumë të investojë në sigurinë gjithmonë është një gjithmonë pozitive. Gjithashtu, angazhimi vendit në NATO dhe këshilin e sigurimi të organizatës e kombeve të bashkuara duket se kanë zitu rritje në investimeve. Neve shikojmë faktore të huaj pra të qënurit pjesë e NATO sose pjesë të okëbës, pjesë të sigur, këshilit sigurisë okëbës, si faktor cilën duhet të ndimojnë këtë proces, ndërkohë që neve duhet të kemi vetë në mentalitet dhe neve si individ, jo vetë më e, institucionet publike ose ata që mere me investime, por dhe neve si individ duhet të kuptojmë rëndësinet të dënave personale dhe kjo nuk duhet të visi si pjese antarësimeve tona të ndryshme në organizata ose në, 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 në entitetet të tjera, por duhet të jetë dishka që duhet të jetë brënda neshe dhe të, të kuptojmë rëndësine asaj, do më thënë. Në listën e investimeve në teknologjin e informacionit është dhe inspektoriati i deklarimit dhe kontrolit të pasurive, si dhe agencia komptare e shoqërisë informacionit.